Organizata botërore e shëndetësisë kumtoi se prej që shërbimet kompetente të cilët punojnë në vende të caktuara të harmonizojnë punën lidhur me vaksinat potenciale kundër koronavirusit, me qëllim që sa më shpejt të qasen lejes për prodhimin dhe përdorimin e tyre. Përfajtuësi o jo bëshë sumjes faminatën, theksoj se testimi vaksines që zakonisht zjatë disa vite, në kushtet të pandemis do të shkurtohet në gjesht muaj, por në në kushtin që institucionet kompetente të konfirmojnë se të dhënët të disponuashme janë mjaft bindë për dhenjen e miratimit për përdorim. Ajo theksoj se më më rëndësi është siguria duke sjaruar se e dhenjes e miratimit për përdorim të vaksines nuk u dhe nuk do tjetë në dëmë të siguris dhe efikasitesit të saj. Nëmri personave të regjistruar në mbar botën nga COVID-19 ka tejkaluar shifrën 9.5 milion. Nga informacionet e fundit të mbi pandeminë në botë deri më tani betejën me COVID-19 kanë arritur ta fitojnë 9 520, 3, persona. 10 vendet me numrin më të lartë të shëruarve janë SHBA, Brazili, India, Rusia. Kili, Peruja, Irani, Afrike Jugut, Meksika dhe Pakistani. Pas shfaqjes për herë të parë në qytetin Wuhan të Kinës, COVID-19 u përhap në mbar botën duke u shndruar në pandemi. Në të gjithë botën nga COVID-19 kanë humbur jetën 636633 persona, ndërkohë shifra rasteve ka arritur në 15 milion 656766 persona.